Fëmijët që frekuentojnë çerdhet dhe kopshtet nuk marrin kalorit e nevojshme për mirëritjen e tyre. Në disa prej këtyre institucioneve si dhe konvikte të shkollave të mesme, punohet ende me udhëzues të vjetër dietik, të cilët nuk lejojnë që fëmijët të marrin kalorit e duhura. Në këto kushte, Ministria e Shëndetësisë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, Organizatën Botërore të Shëndetësisë po punon për të nxjerrë udhëzuesin e ri dietik. Kemi udhëzues dietik, një pjesë të cilëve janë të vjetëruar. Jam bërë shumë vite përpara. Ideja është që duke rishikuar normat dietetike, ne rishikojmë kalorazhin, pra kalorit që do të marrë çdo fëmijë apo çdo person, çdo grup moshe, në çdo vakt, llojin e ushqimeve që rekomandon, tipin e ushqimeve që rekomandon, të ndarë në grupet kryesore. Rrëdhimisht, kjo do të japi mundësi dhe për prollgaritjen më të mirë edhe të mbulimit financiar. Menuja e re do të dërgohet në të gjitha institucionet ku qëndrojnë dhe ushqehen fëmijët, dhe ajo do të jetë e detyrueshme për të zbatuar. Gjithashtu, me aplikimin e kësaj menuje të re për kopshtet dhe çerdhet, do të rritet edhe tarifa e ushqimit.